Varësia nga alkoli është konsideruar nga mjekët si sëmundje, ndërsa numri përdoruesve është rritur ndjeshëm. Të shumtë janë ata që i drejtohen klinikës, ndërsa mjekët thonë se niveli i lartë i konsumimit të alkolit i çon ata drejt një dere, klinikës shtetërore kundër varësisë së alkolit në kryeqytet. Në dokumentarin Zoom In në INTV, mjekët e kësaj qendre sqarojnë momentin kur një person quhet i alkolizuar dhe se duhet të filloj trajtimin e menjëhershëm. Kjo është një sëmundje kronike dhe organizmi është rehabilitu, domethënë, ose është përshtat me atë dozë alkoli që mund të ketë vizë, dhe një pacient që arrin të shtrohet te ne nuk është me dozat lehta. Ai pacienti minimumi gjysë kile në ditë dhe lart. Betejë e parë e pacientëve është pranimi i sëmundjes, ndërsa këtë moment mjekët e konsiderojnë etik në fillimin e fitimit të betejës me alkolin. Këtu operohet me një teknikë të veçantë. Për sa i përket metodës psikoterapisë, është metoda më e mirë, më moderne, metoda Hudolin. Çdo pacient do të shprehet lirshëm, pa emocione, i sinqert dhe kureshtar për sa i përket smunjes që vetë pacienti procedon. Ndonë se vështirë e kanë që ta pranojnë që janë të smurë. Varësia alkolike është një smunje e pa besë, një smunje e fshehtë. Si pas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, konsumimi i alkoolit të pastër në vendin ton shkon në 5 litër për frym, duke nisur nga mosha 15 vjeçare e më lart. Në Shqipëri po shihet si problem rritja e numrit të personave të alkolizuar, mësose konsumimi vazhdueshëm i sasisë së madhe të alkoolit është më i madh te meshkujt shqiptar sesa në vendet e tjera ish komuniste të Evropës.